Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve, ku ndër të tjera do të ndiqni. Pensionistët shqiptar këtë vit me gjasa nuk do të marrin shpërblim nga qeveria për shkak se situata financiare e buxhetit të shtetit nuk është e mirë. Të ardhurat këtë vit janë rreth 60 milionë euro më pak se plani. Para vendimit për hapjen ose jo të negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, kancelarja Merkel dhe presidenti Macron patën sot një takim. Kryeministri Rama, duke udhëtuar drejt Brukselit, tha se Gjermania po përpiqet që Bashkimi Evropian të japë një po. Rodina Hajdari ka bërë përgjegjës kryeministrin Rama dhe kryetarin e PD-s Lulzim Basha për atë që ajo e cilësoi përpjekje për të shkatruar grupin parlamentar demokrat në kuvend. Një pjesë e deputetëve kanë kërkuar shkarkimin e saj si kryetare e grupit. Sot në Top Media festojmë ditëlindjen e Dritan Hoxhës. 16 tetori është dita kur Top Media feston nisjen e një sezoni të ri televiziv me më shumë risi, duke vazhduar kështu ëndrrën me të cilën Dritan Hoxha ideoi dhe ndërtoi grupin më të madh televiziv në Shqipëri, Top Median, e cila ka meritën historike të transformimit të medias shqiptare. Një debat mes ish ministrit të financave dhe ministres aktuale një ditë më parë në kuvend nxori në dritë një fakt, se qeveria nuk ka fonde këtë vit për t'i dhënë shpërblim pensionistëve. Po cila është arsyeja? Klodian Tomori, gazetari ynë për çështjet e financës dhe ekonomisë, ka llogaritur të ardhurat e këtij viti dhe ato rezultojnë 60 milionë euro më pak. E ndjekim. Shpërndarja e bonusit për festat e fundvitit në qeverisjen socialiste filloi për herë të parë në vitin 2016. Në atë vit, Ministria e Financave akordoi 40 milion dollar për të shpërblyer pensionistët, familjet e varfra dhe personat me aftësi ndryshe. Tradita vazhdoi edhe në 2 vitet e tjera. Në 2017 u shpërndan 22 milion dollar, ndërsa në 2018 shifra u rrit në 32 milion dollar, duke shpërblyer çdo pensionist me 5.000 lekë të reja. Këto ishin vitet më të mira të financave, ku përveç bonusit qeveria akordoi edhe 122 milion dollar të tjerë për rritjen e pagave në shtet, pasi i kishte ngrirë ato për 3 vjet nga ardhja e saj në pushtet, sipas marrëveshjes me Fondin Monetar Ndërkombëtar. Por këtë vit situata ka ndryshuar, pagat për administratën nuk do të rriten, ndërsa edhe dhënia e bonusit për pensionistët dhe familjet në nevojë është në dyshim. Por pse qeveria është në dilemë për të shpërblyer pensionistët? Shkaku është gjendja e financave. Në 8 muajt e parë të vitit, të ardhurat e mbledhura në buxhet ishin 60 milion dollar më pak se plani. Në këtë situatë, qeveria ka dy zgjidhje për gjetur para për pensionistët. Ose të marrë më shumë borxh, ose të rrisë të ardhurat gjatë muajve të mbetur të vitit. Varianti para i rritjes së deficitit do të vinte në rrezik uljen e borxhit publik, ndërsa rruga e dytë, ajo e mbledhjes së më shumë të ardhurave, duket e vështirë. Kjo është dilema që mban peng shpërblimin e pensionistëve, zgjidhja përfundimtare e cilës do të mësohet gjatë muajve në vijim. Por çfarë mendojnë pensionistët për mundësinë që këtë vit të mos marrin shpërblim? Juli Ristani bisedoi me disa prej tyre. Rrezikonit mos merrni shpërblimin e fund vitit. Po tash se morëm, çfarë do bëjmë? Luftë me qeverinë do bëjmë. Sa para morët herën e fundit? Në mos gabofsha kemi marrë nga 5.000 lekë. Nga 5.000, të paktën minim ka poshtë në detit. Po tani? Shtrëngori Pithanas, e keni para të filmin? I di qeveria, pyet i Rapën. Nuk do blenin gjel deti, do blenin pul fushi aty në market. E kaq. Po na çfarë do bëjmë, të kapim pushkën? Hase gjë. Nuk na ghas da ham. Kush do që të vi, ata janë i punë bëjnë. Ku të gjem drejtën? Kjo është e pa drejtë, unë gjë mëron televizor që nuk do t'japin pension në fund viti. Ku që duhet, për qa koke dhe Rama? Ja rebi u plak shtetit dhe khoje, si u plak da me 100.000 lek pension. S'kam bëgjet haj, nuk kam bëgjet haj. Po ti si ju përgjigje nga shtëpia jote? Që të hoshë, ata kam qardhur, pa para, e ka njësë ata, që në fillim. Pa neve s'na ka njët, për 6 vjes s'na ka njët asi lek asi herë. 2 herë nga 1.5, 1 herë 1.2. Çfarë do të thotë kjo, si përkthehet në para? Na 2.000 lek. 2.000 lek vjetra më i madrë. Ne na ka falë pernia, qeveria nuk në ndimon.
si s'pas kanë për të marrë 50.000 lekë pensione, kur ato po përdorin paret për pislikjet e veta. Ti që e thu këtë, ti ule rrogën tande që marrish 4-5 milion në muj, mos u merr me 7.000 lekë pension. Po pikërisht pra, mos u merr me pensione që janë hime, pensioni është hime fare. Prej disa ditësh, grupi parlamentar demokrat nga opozita e re është përfshirë në debate të forta, të cilat rrezikojnë shpërbërjen e tij. Rudina Hajdari, kryetare e këtij grupi, doli në një konferencë për shtyp nga ku akuzoi kryeministrin Edi Rama dhe kreun e opozitës Lulzim Basha si dy njerëz të cilët kërkojnë shkatrimin e këtij grupi për interesat e tyre personale. Sipas saj, tentativa për ta shkatruar këtë grup udhëhiqet nga deputetët Korablita, Alban Zeneli dhe Alban Elezi. Kryetarja e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Rudina Hajdari, mohon të ketë dëndorheqjen, por pranon se ka patur një diskutim nisur nga kërkesa e 3 deputetëve, mes të cilëve dhe Korablita. Me që unë doja që ta trajtoja në mënyrë demokratike, i thash, më lëni një javë kohë. Por, pretenduesi, dhe ky person në fjalë, direkte, tha, e bëri fakt të kryer që unë dashurheshe. Deputetja Rudina Hajdari thot se largimi i saj nga drejtimi i grupit parlamentar u intereson vetëm 2 personave, Edi Ramës dhe Lulzim Bashës. Është një histori e cila në fakt ndihmon 2 persona. Ajo ndihmon Edi Ramën dhe Lulzim Bashën. Shmang vëmendjen nga hapja apo mos hapja e negociatave. Lulzim Basha, i cili në fakt po mundohet të sabotojë reformën zgjedhore në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Rudina Hajdari konfirmoi mbështetjen e ndërkombëtarëve për opozitën që ndodhet në parlament dhe shprehu qëndrimin se do të bëjë gjithçka për ndryshimin e sistemit përmes reformës zgjedhore. Para vendimit për hapjen ose jo të negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, kancelarja gjermane Merkel dhe presidenti Macron patën sot një takim. Kryeministri Edi Rama, duke udhëtuar drejt Brukselit, tha se Gjermania po përpiqet që Bashkimi Evropian të japë një po. Për presidentin francez Emmanuel Macron, zgjerimi i Bashkimit Evropian në këtë moment është i papërshtatshëm pasi, siç e ka thënë edhe më herët, nevojitet më parë një reformim i bllokut. Megjithatë, në konferencën e përbashkët për shtyp me kancelaren gjermane Angela Merkel, pas samitit franko-gjerman, ai inkurajoi Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut për reformat e ndërmarra dhe nënvizoi se dyert e BE-s mbeten të hapura. Merkel dhe Macron u fokusuan kryesisht tek tema si Brexiti apo siguria globale, por përsëritën shpesh frazat BE unike dhe unitet franko-gjerman në prag të samitit të liderëve më 17 dhe 18 tetor. E ky unitet franko-gjerman thyhet në çështjen e hapjes ose jo të negociatave për 2 vendet ballkanike, me Gjermaninë që ka thënë po në saj dhe me Francën që kërkon reformim të bllokut para zgjerimit mëtejshëm. Që para samitit të mbajtur në Toulouse të Francës, kancelarja Merkel tha se do donte që Parisi dhe Berlini të shkonin në Bruksel me një qendrim unik. E kjo u pasi sinjal pozitiv edhe përsa i takon negociatave të shumë dëshiruara nga Tirana dhe Shkupi. E madje dhe kryeministri shqiptar Edi Rama e konsideroi samitin e Toulouse-s një moment shpresdhënës. Kancelarja Merkel dhe Gjermania po përpiqen intensivisht për një po për 2 vendet, ndërkohë që qëndrimi i presidentit Macron dhe i Francës nuk përkon për momentin të paktën me atë të Gjermanisë dhe të shumicës dërmuese të vendeve anëtare. Unë nuk jam as optimist as pesimist për rezultatin e këtij procesi, por me realizëm gjykoj se po bëhet maksimumi për të marrë ponë e merituar. Të martën, ministrat e jashtëm të BE-s nuk mundën të arrinin një vendim për hapjen e bisedimeve për antarësimin e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut në Union, duke bërë që debati të zhvendoset në takimin e pritshëm të liderëve. Ministrja e jashtme e Finlandës, vendit që ka presidencën e radhës së BE-s, dhe komisioneri për zgjerimin në largim Johannes Hahn, sidoqoftë shprehen optimist se liderët do të dinë të mbrojnë besueshmërinë e bllokut. Presidenti Meta dekretoi Besnik Muçin si kandidat për gjykatën kushtetuese. Për sot i zgjedhur i presidentit doli para vettingut, ku ju paraqit një dokument i klasifikuar që tregonte lidhje të papërshtatshme. Ndjekim Muhamet Veliun. Presidenti Ilir Meta i kanë mjaftuar 7 ditë kohë për dekretuar emrin e prokurorit të krimeve të rënda, Besnik Muçi si antar të gjykatës kushtetuese, megjithse ai vijon përballjen me procesin e vettingut. Ky është një zhvillim i rëndësishëm drejt formimit të gjykatës më të rëndësishme në vend, e cila u shkri si pasojë e ngecjes në rrjetën e vettingut të antarëve të saj. Në relacionin shpjegues thuhet se presidenti Ilir Meta e dekretoi Besnik Muçin për të garantuar balancën nëpërmjet përvojave profesionale
të antarëve dhe respektimin e barazisë gjinore. Vetëm pak orë nga dekretimi për ta çuar drejt gjykatës kushtetuese prokurorit të krimeve të rënda, Besnik Muçi ju desh të përballet me kolegjin e posaçëm të apelimit. Pasi nota kaluese që mori në shkallën e parë të vettingut, u apelua nga komisioneri publik. Kolegji i posaçëm i apelimit deklasifikoi një dokument sekret të DSIK, ku thuhet se prokurori Besnik Muçi ka 2 kontakte të papërshtatshme, një person i dënuar për moskallëzim krimi, nga i cili ka blerë shtëpinë dhe i ka një borxh 21.000 euro, dhe një tjetër i dënuar për dhënë makine në gjendje të dheur dhe që kishte kundërshtuar forcat e rendit, të cilit i kishte blerë makinën. Sipas komisionerit publik, subjekti i rivlerësimit Besnik Muçi mund të vihet lehtësisht nën personin e strukturave kriminale. Kolegji i posaçëm i apelimit vendosi të kërkojë prokurorisë së krimeve të rënda informacion nëse prokurori Besnik Muçi kishte informacion apo trajtuar proceduralisht 4 persona, 2 për të cilëve të vlerësuar nga DSIK si të papërshtatshëm. Më lejoni domethënë që të shpreh unë vlerësime për institucionet kushtetuese shqiptare, Qendrimi i Merimeve me Drejtësi dhe Presidenti i Republikës që më vlerësuan një pozicion kaq të rëndësishëm kushtetues. Megjithatë, për momentin jam duke vazhduar procesin tim me korrektesë procesin në kolegjin e apelimit. Sot në Top Media festojmë ditëlindjen e Dritan Hoxhës. 16 tetori është dita kur Top Media feston nisjen e një sezoni të ri televiziv me më shumë risi, duke vazhduar kështu ëndrrën me të cilën Dritan Hoxha ideoi dhe ndërtoi grupin më të madh televiziv në Shqipëri, Top Median, e cila ka meritën historike të transformimit të medias shqiptare. Është interes publik. Njerëzit të cilët unë përfaqësoj, që fëmijët e mi një ditë të kthehen në Shqipëri. Nuk e mendoj dhe nuk e konceptoj sepse Topi nuk është më pronë e imja, është pronë publike më tashmë. Në teknikë do të jemi jo 10 herë, 20 herë, 50 herë më të përparuar se gjithë televizionet në Shqipëri. Sa po do dalim me keq ke lajme, do thotë që ti ke humb gjithë pikët, prandaj aty duhet të testu shumë. Themeluesi i familjes më të madhe mediatike në vend, Dritan Hoxha do të mbushte sot 51 vjeç. 16 tetori për Top Median nuk është vetëm një festë tradicionale për ditëlindjen e Tanit, por është festa e madhe e fillimit të një sezoni të ri televiziv. Më shumë prodhime të reja, më shumë investime në teknologji, me idetë dhe risit që kanë karakterizuar gjithmonë këtë shtëpi mediatike. Sfida për të qenë të parët nxjerr në pah punën profesionale dhe me pasion të të gjithëve. Kur Tani krijoi Topin, qëllimi ëndrës së tij ishte jo vetëm krijimi i grupit më të madh mediatik, por edhe nxitja e zhvillimit të medias në Shqipëri. Krijimi një zëri për publikun. Topi do të fliste dhe flet me zërin e shqiptarëve kudo ndodhen. Prandaj dhe emisioni dhe ëndra vazhdon, për të qenë të parët dhe më të mirët, për median më të fuqishme si burim informacioni dhe si prodhuesja më e madhe e programeve me karakter politik, hulumtues dhe argëtues. Prandaj 16 tetori është një ditë festa, sepse kemi shumë për të festuar, por mbi të gjitha, festojmë atë që Tani donte, prezencën e të gjithë publikut në numrin 1 të telekomandës, sepse Tani ishte i ndërgjegjshëm se investimet e tij në media do të çoheshin përpara nga njerëzit, të cilët ai përpiqej të injektonte pasionin e vet. Së bashku me ëndrrën e tij, sot ka marrjet ëndra shumë gazetarëve, operatorëve, regjisorëve, autorëve dhe artistëve. Le të festojmë së bashku ditëlindjen e Tanit të Topit në një sezon televiziv plot risi. Gjykata i liroi 10 arrestuarit në protestën e Astirit, mes tyre dhe ish deputetin Klevis Balliu. Ata u ndaluan nga policia për shkak të bllokimit të rrugës, vepër kjo që dënohet nga Kodi i Ri Penal. Ndjekim Andi Borë. Dhoma penale e gjykatës së Tiranës vendosi të lirojë 10 protestuesit arrestuar pas protestës mbrëmjen e së dielës. Për ta, gjyqtari Kreshni Komari vendosi masën e detyrimit të paraqitjes, ndërkaq prokuroria kishte kërkuar arrest me burg për të 10 protestuesit dhe vlerësimin të lishëm të arrestimit të tyre. Avokatët e protestuesve kishin ngritur pretendimin e arrestimeve të palishme për shkak se prokuroria si prova kishte paraqitur raport shërbimet e policisë
dhe pamjet filmike të shpërndara në media, që sipas tyre nuk kishin fakte konkrete. Akuzat e ngritura ndaj të arrestuarve janë për organizim, pjesëmarrje dhe grumbullim në manifestime të paligjshme, prishja e qetësisë publike, pengimi i qarkullimit të mjeteve të transportit, kundërshtimi i punonësit të policisë dhe mosbindja ndaj urdhrit të tij. Kujtojmë se me ndryshimet e reja të kodit penal, të cilat hyn në fuqi në datën 8 tetor, bllokimi i qarkullimit të automjeteve do të konsiderohet vepër penale, për të cilën parashikohen deri në 3 vite burg. Mes 10 arrestuarve ishte dhe ish deputeti i Partisë Demokratike, Klevis Balliu, ndërkaq në mbështetje të tyre, gjatë ditës së mërkurë, ishin edhe ish deputet të PD-s, të cilët nuk u lejuan që të hynin në seancë. Për banorët e Unazës së Re janë zhvilluar edhe 2 seanca të tjera për 6 të arrestuar, për shkak se ata gjatë protestave të zhvilluara akuzohen se kanë bllokuar rrugën Teodor Keko. Të dielën gjykata la në burg Skënder Dodën, Gramos Shehun dhe Ilir Katirajn, ndërsa një ditë më pas, për të njëjtat vepra penale, jepet masa e detyrimit të paraqitjes për Eduard Feratin, Rushdi Dacin dhe Tomor Gjatën. Skandali i mashtrimit me faturat e TVSH-s i referuar pak më parë pranë akuzës nga tatimet ka prishur qetësinë mes gjykatës dhe prokurorisë. Ndërsa gjykata e apelit, sikurse mëson Top Channel, i ka shpallur të pavlefshme arrestimet e 16 biznesmenëve, prokuroria e Tiranës ka sekuestruar pranë bankave shkresa të shumta që hedhin dyshime ndaj një vargu kompanish që besohet të kenë mashtruar. Për këtë është shpallur në kërkim një tjetër shtetas që mendohet se është pjesë e skemës me abuzimin gati 30 milion eurosh. Ndjekim Anila Hoxhën. Prokuroria e Kryeqytetit dhe gjykata e apelit kanë hyrë në një luftë të heshtur, por të ashpër mes njëra tjetrës, për sa i takon një dosje hetimore, për të cilën disa biznesmen, por edhe kompanitë që ata përfaqësojnë, janë në hetim për krijim të skemave mashtruese lidhur me tatimin dhe vlerën e shtuar. Ndërsa gjykata e apelit ka shpallur të paligjshëm dhe ka urdhëruar lirimin e menjëhershëm të më së 16 biznesmenëve të arrestuar me bujë gjatë muajit shtator, nga ana tjetër prokuroria po vazhdon me veprimet hetimore. Sikundër është shpallja në kërkim e një tjetër biznesmeni i quajtur Ned Lamllari, i moshës 45 vjeç, ndaj të cilit njëri nga prokurorët e çështjes është paraqitur para gjykatës së Kryeqytetit dhe ka siguruar masën e sigurisë në mungesë arrest me burg. Por veprimi më i rëndësishëm hetimor që po kryhet përkundër pretendimeve të gjykatës se nuk kishte dyshime të arsyeshme ndaj këtyre biznesmenëve dhe kompanive që ata përfaqësojnë, është edhe veprimi tjetër hetimor i 2 prokurorëve të çështjes, të cilët kanë nxjerrë urdhër sekuestroje në disa banka për të marrë dhe për të siguruar preandej çdo veprim bankar të këtyre shoqërive tregtare, biznesi e të tjera, të cilat vazhdojnë të jenë në hetim pavarësisht vendimit të gjykatës së apelit që bëri nul çdo veprim hetimor të prokurorisë së Tiranës, ndërsa dyshohet se në total shtetit shqiptar i është shkaktuar një dëm prej 30 milion euro. Në Kosovë, varfëria është një problem. Statistika tregojnë se 25.000 familje ose 100.000 banorë të Kosovës janë në varfëri të thellë. Dhe kjo çështje as nuk ka qenë pjesë e premtimeve politike në fushatën e fundit elektorale. Ndjekim Alberta Hashani. Kosova hyn në mesin e vendeve me varfërinë më të madhe në Evropë. Afër 25.000 familja, po mbi 100.000 persona jetojnë në varfëri dhe të varur nga ndihmat sociale që ndan shteti, me më pak se 2 euro në ditë. Një ndërtosht edhe familja 4 antarësh e Sali Hajrajt, që dikur punonte ndërtimtar, ndërsa tash e 4 vjet u dash ta ndërpres pas ndalesës nga mjeku shkak i problemeve me qarkullim të gjakut. A jeton me 150 euro të ndihme sociale dhe pensionimit të parakoshëm, e që pjesa më e madhe i shkojnë përbarë në obligime komunale. Unë në market ku shkoj marrë disa zona elementare dhe që më duhen ma tepër, vaj, shiqer, mil, do sene që ka shkojnë biberes, do me thonë krype, që sene që ka shkojnë për që s'bën patur heq, se te luksi nuk është mundësia, edhe nuk më arri. Nuk më arri, dhe më thonë qëllimin qka dhe kom qef shambull ndoshta me pos. Ftaftë të të në ondë, më kena të në ondë. Se këtu bjen të ashtet për plasë dheja pak, në mshedjen bjen maltere, a bjen tavolina, bjen hea. Këtu jena katastrofë. Vjen një keqa shumë pujna të banuna. Vesh nesh të fshi të krahu gjithë ditën të fshi me ropë ndërë të ribatë. Pak mos me fshi një jetera, së më është me hinë për herë në shpëtë.
Kjo kategori e shoqërisë shpeshherë ka qenë edhe cak i partive, të cilat në kohë fushate u kishin shkuar edhe në shtëpi. Domethënë unë kur e mor për 6 muaj me bos trajnim të drejt bos gjithë komuna apo diçka, po që 17 vite. Unë jam këtu të prit sot nesër mos po ndreqet diçka. Çdo ndrim i subjekte politike kur u bë, kanë bë premtime që kanë na bos zgjidhje. Domethënë nuk e ndal kur kërkojnë ato premtimet. Sipas Agjencisë së Statistikave të Kosovës, vetëm në 6 mujorin e parë të 2019-s, 16 milion euro janë ndarë për këta qytetarë. Por çfarë premtuan 25 subjektet politike në fushatën 10 ditore për zgjedhjet e 6 tetorit? Përveç rritjes së pagës minimale nga 150 euro në 250 euro dhe rritjes të skemës sociale mbi 80 euro, premtimi këto të kamotshme, ato nuk premtuan sigurime shëndetësore shtetërore. Alberta Ashani, Top Channel, Kastriot. Në Kosovë ka nisur numërimi i votave me post. Deri tani kryeson vetëvendosja me gati 2 fishin e votave që kanë ndjeksja më afër të LDK. Kë e bën të qartë përfundimisht se kush është fituesi i zgjedhjeve. Lëvizja vetëvendosje është shumë pranë certifikimit si fituese e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare të 6 tetorit në Kosovë. Rezultati final nuk është shpallur ende për shkak se nuk ishin numëruar votat e sjella me post, ndërkohë që nga procesi që filloi mëngjesin e të mërkurës dhe pritet të mbyllet këtë mbrëmje, shihet qartë se vetëvendosja e Albin Kurtit kryeson edhe në diasporë. Me më shumë se 5.000 votat numëruara nga gjithsej 13.500 vota, vetëvendosja kryeson me 2.542 vota, e ndjekur nga LDK me 972 vota, PDK me 825 vota, koalicioni AK-PSD me 369 vota dhe ai mes nismës AKR-s dhe PD-s me 356 vota. Sipas dhënësit të KQZ-s, Valmir Elezi, procesi po shkon mirë dhe nuk janë vënë re parregullsi. Shpresojmë që brenda një kohë të shkurtër në variantin më optimist që deri në përfundimin e kësaj dite të përmbyllet numërimi i këtyre flet votimeve dhe me mundësi që ndoshta nesër mos ketë fare nevojë. Numërimi i votave të diasporës po ndiqet edhe nga vëzhgues të partive politike dhe organizatave jo qeveritare. Në numërim nuk janë përfshirë votat e ardhura pas përfundimit të afatit për pranimin e flet votimeve me post, që ka qenë data 5 tetor. Numërimi i votave të ardhura me post nisi pas përfundimit të vlerësimit të tyre. Ky i fundit si proces ka për qëllim të identifikojë një flet votim me personin që e ka dërguar atë, në mënyrë që votat pranohet ose të refuzohet. Në Siri, në kampet e refugjatëve, ndodhen disa 10 gradhe fëmijë shqiptar. Ata ikën pasi bashkëshortët e tyre ju bashkuan Shtetit Islamik, por tani pjesa më e madhe e luftëtarëve janë vrarë dhe fëmijët e tyre kanë mbetur në kampet që administrohen nga kurtët. Situata ditët e fundit është bërë shumë e rëndë për shkak të agresionit turk. Ne kemi mundur të sigurojmë thirrjen për ndihmë të një 14 vjeçareje nga Tirana. Për Shqipëria qa thot për neve, do na merr tani shpejta, qa thot Shqipëria? Rëfimi i Evës, vajzës shqiptare që ja jetojnë në Siri në moshën 8 vjeçare, ngre pikpyetje të përpjekjeve të shtetit shqiptar për ta kthyer në atë dhe. Top Channel pyeti përgjegjësin kurt për të huaj që shkojnë në Siri, zotin Abdil Karim Omar, nëse ka patur komunikim me shtetin shqiptar në lidhje me riatësimin e fëmijëve dhe grave që gjenden në Siri, dhe ai e mohon këtë. Nuk ka komunikimi disnesh për këtë çështje dhe ne tani jemi të zënë me agresionin turk në rajonet tona dhe nuk mund të diskutojmë në lidhje me këtë. Ndërsa daja i 14 vjeçares tregon se në 6 vite, ndërhyrja e shtetit shqiptar ka qenë e vonuar, pasi nuk ka pasur rezultat. Si ka mundësi, pyet Agim Drejgjoni, se shtetasit e Kosovës janë bashkuar me familjet, ndërsa nipi dhe mbesa e tij ende jo, kur të gjithë ishin në të njëjtin kamp. Kemi arrit vendosim kontakte edhe me autoritetet kurde me email. Dhe përgjigjja e tyre ka qenë që ndërhyrjet duhet të jenë zyrtare nga autoritetet shqiptare, si Ministria e Jashtme, Ministria e Brendshme, jo në mënyrë individuale. E ndërkaq që ëma e fëmijëve që gjenden në kampin Al-Hol ka dëgjuar për herë të fundit zërin e Evës që sot quhet Sara në muajin shkurt. Në kam telefon, ai telefoni ishte asaj Kosovare, ai Kosovarja ka ikë dje me gjithë tjerat. Prandaj s'kam as telefon as gjë. Vetë sot erdha ke këtë ruse që me të lajmëroj. Komunikimi i fundit me vajzën, familja Dumani e ka patur mbrëmjen e të hënës, ku paralajmëronte rrezikun që e priste nga sulmi turk në Siri dhe zhvendosjen e tyre nga autoritetet kurde.
Me gjithë thirrjet e faktorit ndërkombëtar, presidenti Erdogan nuk ka në plan të ndalë ofensivën turke në Siri. Ndërkohë ai refuzon të takojë zëvendës presidentin amerikan dhe sekretarin e shtetit Mike Pompeo. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ka premtuar se do të vazhdojë ofensivën në Siri derisa misioni i tij për të krijuar një zonë të sigurt të përfundojë. Ai tha po ashtu se nuk do të zhvillojë bisedime direkte me zëvendës presidentin amerikan kur ai të mbrinë në Turqi. Erdogan tha se Pence dhe sekretari i shtetit Mike Pompeo do të bisedojnë vetëm me homologët e tij, e jo me të njëjtën. Kur të vi këtu Trump, unë do të bisedoj me të. Zëvendës presidenti Pence dhe sekretari i shtetit do takohen me homologët e tyre. Turqia nisi ofensivën në Sirinë e Veriut pasi beson se milicit dominuese në forcat demokratike siriane janë një degëzim i një grupi të ndaluar në vend. Forcat demokratike siriane bën të ditur se kanë arritur një marrëveshje me qeverinë siriane për ndihmë për të përballuar sulmin turk, por Erdogan i kërkoi të mërkurën atyre që i quajti organizatat terroriste në Sirinë Veriore të dorëzojnë armët në mënyrë që të japin fund operacionit ushtarak. Oferta jonë është që menjëherë terroristët të dorëzojnë armët, pajisjet dhe gjithçka tjetër të shkatrojnë kurthet e tyre dhe të largohen nga zona e sigurt që ne kemi përcaktuar. Ai po ashtu refuzoi apelet e liderëve të huaj për të nisur negociata me grupin. Erdogan tha se Turqia nuk do të ndalë operacionet derisa kurdët të tërhiqen dhe se vendi nuk trembet nga sanksionet. Sipas Kremlinit, ndërkohë Erdogan ka biseduar me presidentin rus Vladimir Putin me këtë të fundit që ka bërë të ditur se nuk do të lejojë përleshje mes forcave turke dhe atyre siriane. Ka ndëruar jetë sot në moshën 86 vjeçare Miço Papadopouli, një prej figurave më të spikatura të futbollit shqiptar. Federata Shqiptare e Futbollit është në zi. Është ndarë nga jeta në moshën 86 vjeçare një ndër emrat më të mëdhenj të këtij sporti në vendin tonë, Miço Papadopouli, ish futbollist i Partizanit, trajner dhe pedagog i Universitetit të Sporteve. I lindur në vitin 1933, Miço Papadopouli ka qenë një prej figurave më të spikatura në futbollin në vendin tonë. Ai ka lënë gjurmë edhe në rolin drejtues teksa në periudhën 1997-2002 ka qenë presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit dhe që prej vitit 2002 ai ka qenë në pozicionin e presidentit të nderit të këtij institucioni. Miço Papadopouli ka spikatur si futbollist në vitet 1950-60, teksa fitoi 6 titull kampion me Partizanin, ndërkohë që në aspektin individual ai është nderuar me çmimet mjeshtër i madh dhe mjeshtër i merituar. Presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka nuk vonoi të jap mesazhin ngushëllues për këtë humbje të madhe të futbollit shqiptar, teksa deklaroi se kujtimet që Miço Papadopouli ka lënë për futbollin shqiptar nuk do të harohen. Legjenda bullgare e futbollit Stoichkovi dënoi koret raciste dhe tha se ndjehej i turpëruar me vendin e tij. Ai deklaroi se tifozë të tillë nuk duhen lejuar më nëpër stadiume dhe kërkoi dënime edhe më të rënda. Përballë koreve që imitonin majmunët dhe me parollat raciste në sfond në një ndeshje që presupozohet të bashkojë dhe jo të ndajë, legjenda e futbollit bullgar Hristo Stoichkov u ndjei i turpëruar duke kërkuar dënimin e vendit të tij. Ish sulmuesi i njohur ju bashkua zërave të shokuar për trajtimin aspekt të denjë të futbollistëve të Anglisë në eliminatorën e fundit të Euro 2020 të zhvilluar në Sofia. Tifozë të tillë nuk duhet të lejohen në stadiume, madje duhen dënime edhe më të rënda. Njësoj siç u bën në Angli vite më parë. 5 vjet pa marrë fare pjesë në turne. Kështu një herë e mirë për të gjithë ata drogaxhin që ishin në stadium. Po flas për kombëtaren time dhe të gjithë ato klube që bëhen protagoniste kështu. Njerëzit nuk meritojnë të vuajnë. A mendoni se unë jam rehat kur flas kështu? Hristo Stoichkov konsiderohet futbollisti më i mirë i Bullgarisë për të gjitha kohërat dhe në daljen e tij në kanalin sportiv Tudën nuk i përmbajti dot emocionet. Ai kërkoi dënime ekzemplare nga UEFA edhe pse bëhet fjalë për vendlindjen e tij. Sanksione të njëjta që u vendosën pas tragjedisë së Heysel në vitin 1985, kur humbën jetën 39 tifoz para një finaleje evropiane. Mes Ronaldos dhe Mesit nuk ka rivalitet vetëm në fushën e futbollit, por